A e di ti nga i ke këto lek? Nga burgu. Nga kush tjetër? Lene mor burgun. Kush të futi në burg, a e din? E di. Kush? Partia ime. Edhe s'jam pishman fare. Po lene mor partinë. Unë po të them kush spiunoi ke partia për ty, e din? Jo. S'ta merr mendja, nuk shkon mendja, mendja fare? Jo. Fare, fare. Jo. Ty në burg ka fut. Ky gjoks. Jo, mor, jo. Po ne jemi shok ngushtë? Po, që të bëjmë? Shok ngushtë, tash. Unë kisha hall. Isha i ri, dosha i bursë jashtë shtetit. Më thirri shoku Zalo, më ndau më vete. Tha të rujmë pastër partinë. Po. Ah, të zbulojmë armiqtë e partisë. Të jashtëm tha dhe të brendshëm. Unë sektorin e jashtëm jam trap, mora sektorin e brendshëm. Po, këtë zbuloj thash, këtë zbuloj, këtë zbuloj, këtë zbuloj, e gjeta. Zbulova ty. Po, Jo, jo. po. Ato e sajun, unë e firmosa, ti hynë mrena, unë dole jashtë. Po ne shok ngushtë? Po që të bëjmë? Që të bëjmë? Po thash mo, ne dy ja morëm dorën. Ti mrena, unë jashtë edhe hajtë. Po ne shok një partie? Po. Shok një ideali? Po. Një unitet? Po. Po kjo shoqëni më na ka majtë gjallë. Po shoqëni na ka majtë gjallë. A kupton? Po se më menova që miti nuk ma merr për thes. A kupton? Edhe unë mos e prish unitetin e bëna. Kupton po jo? A, ashtu dhe. Edhe Dëgjo. Po. Po herën e dytë, kush ma futi more? Kush tjetër më? Po kush tjetër më kush me? Unë, unë. Unë, Prap tjere? që të bëj? Kisha ca halle familjare. Që të bëj? A, ashtu dhe. Po shok ngushtë si? Po shok ngushtë pra. A, ashtu dhe. E në hynë herën e dytë. Po. Të si po të pyesën ty. Po herën e tretë kush futi? Jo. Dy e kom që meno, jo tre. Prete mos e huto. Ke qenë tre herë, po. Po të që, e di ti me ti unë? Po të si, kujt nga zoti mua? Unë Tre kom herë qenë- ke qenë. Unë kom qenë burg sot. Pret, ti kujtoj unë ty me. Tash. Ha. Are një herë në 67-ën? Po. Herën e dytë në 76-ën? E shplave në fund 83-shën tre herë. Tre herë më vlla. Harrova fare 76-ën. E pra, e. E, Po më që, uno. sa ma men ty më burë dhe?